Solution rok të zgjedhjeve, e ftoi kryetarin e PSZ-s, zotin Peshnik Adoliçi, për një fjalë rasti. Urdhëro kryetar. Gjithë të nderuar përfaqësues të subjekteve politike, të nderuar përfaqësues të medjave, ju dëshiroj mirëseardhjen në këtë aktivitet të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në kuadër të përmbushjes së detyrimeve kushtetuese dhe ligjore, prej ditës së shpalljes së zgjedhjeve, PSZ ka ndërmarrë të gjitha hapat për të përgatitur këto dy procese zgjedhore. Pavarësisht sfidave të cilat paraqiten në këtë kohë, PSZ janë mbetet e përkushtuar për të kryer detyrat e veta dhe në këtë drejtim është kjo ngjarje sot. Angazhimi ynë për zgjedhjet të lira dhe demokratike është i përhershëm. Kjo mund të arrihet vetëm me një angazhim të përbashkët. Të nderuar të pranishëm, para këtij aktiviteti, PSZ-ja ka miratuar udhëzuesin për tërheqjen e shortit dhe renditjen e subjekteve politike në këtë votim. Qëllimi i këtij udhëzuesi është që të krijohen kushtet barabarta për të gjithë subjektet që transparent. Sipas procedurës, një zyrtar i PSZ-s do të tërheqë nga njëra vazo emrin e subjektit politik dhe pastaj përfaqësuesi i tij të tërheqë numrin nga vazoja tjetër. Numrat që do të tërhiqen janë nga 111 deri në 115. Ju falenderoj të gjithëve për ardhjen tuaj dhe nga ky moment ju uroj të vazhdoni të lavdëroni. Gjithë të falenderit shumë kryetar, gjithashtu falenderojmë edhe institucionin avokatit popullit që ka mësuar që kjo aktivitet të bëhet në atë sallë të këtij institucioni. Do të vazhdojmë pra me tërheqjen e shortit. Në fillim do të tërheq një emër të një subjekti politik dhe pastaj përfaqësuesi i atij subjekti politik do të vijë dhe të tërheq numrin nga vazoja e tij. Eftoj përfaqësuesin e subjektit politik, iniciativa qytetare Mitrovica që do të tërheqë numrin. Falendej shumë zë tri, mund është me marë. Po besoj që po e vre. E të poj përfaqësuesin e subjektit politik, Lëvizja Vendosi, që të tërheqë numërin. E ftoj përfaqësuesin e Partisë Demokratike të Kosovës, që të tërheqë numrin. Thank you.
Kujtoj kandidatën pavarur, zonën Stagjana Patovic, që të tërhesh në urit. Susi i subjektit politik, partia Kosovski Serba, e pojmë që të vje në sekola. Në atë sa kemi pranuar një njoftim, kanë lajmëruar nga kësë subjekt politik që në do të marit kjesë të këtë gjare, por të thtojmë të nga sekretariatin, nga zyra, që të bëjë shpallosë të një. Atëherë, së nëruar për fajsërës të subjekte politike, antarët të shëzës, të ju media, përvesej që patë gjithë tërheqin e shortit, për përdemi zhëtën nga kjo aktivitet. Kemi këta numra për subjektet politike, pra në fletvotimet e këtyre dy proceseve zgjedhore, iniciativa qytetare Mitrovica numri 111, Partia Demokratike Kosovës numri 112, është Partia Kosovski Serba numri 113, Stagjana Pantovic kandidatë pavarur numri 114 dhe Levizja vetëvendosje numri 115. Unë ju falenderoj shumë në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që morët pjesë në këtë aktivitet dhe do të kemi kontakt për ngjarje të tjera. Faleminderit shumë. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова